Do të ishe shumë e lumtur dhe kryetarja e komisionit, zonja Majlinda dhe gjithë kolegët e PD-s. Pasi unë në këtë komision kam vite dhe më shumë se kush kam dëgjuar ata që sa përfitojmë nga programi IPES, Shqipëria dhe pse nuk përfitojmë. Kështu që do të ishte shumë e lumtur që ta miratonte komisionin në drejtimin e saj dhe të kolegëve e saj. Por, kuptohet që s'është përgjegjësia jonë që këtë kënaqësi dhe këtë buzëqeshje që do të kishin kryetarja jonë e komisionit dhe antarët e opozitës u kanë ngrirë, jo për fajin ton, udhëheqja e lartë e partisë që është e pakuptueshme me mos prezencën e tyre në këtë event të komisionit të integrimit. Është për të ardhur keq që deputetët e opozitës nuk lejohen të vinë në mbledhjet e komisionit, për shkak të asaj që përmendi me drejtë zoti Ruçi, të një bojkoti të cilën askush në Shqipëri nuk po e kupton për çfarë po bëhet ky bojkot. Zbatimi me sy mbyllur një urdhër politik i leadershipit të aktual të Partisë Demokratike. Megjithatë, unë shpresoj që deputetët e Partisë Demokratike t'i kthehen detyrës